Zoti Berisha, në qofë se ju zgjidheni në kryet partisë demokratike, cila do tjetë marrëdhënia juaj me ambasadën amerikane në Tiranë dhe si përgjigjeni deklaratës së zotit Escobar, i cili tha që në qofë se ju do kaloni kryet partisë demokratike, do të ketë pasojë për partinë demokratike? Në qofë se unë zgjidhem në kryet partisë demokratike, orientimi pro-prendimor i Shqipërisë, pro-NATO dhe pro-bashkimi Europian do të njohë një konsolidim të paparë. Dëshmi për këtë është fakti se ka qenë qeveria e Partisë Demokratike që ka antarësuar Shqipërinë në NATO dhe gjithçka është arritur deri sot në rrugën e integrimit Europian ka qenë vepër e saj në tërësi. Nuk lëviz unë kur në këto parime. Tani, vetë kjo lëvizje, kushdo që lexon atë statut, në një mënyrë apo një tjetër, është sankcionimi më i madh dhe më i fuqishëm i vlerave të demokracisë amerikane dhe demokracive perëndimore. Duke thënë këto, unë jam shprehur dhe shprehem. Vendimi i shpalljes Salim Rinisht non grata është një vendim i bazuar në lobimin korruptiv të Edi Rams dhe George Sorosit. Është një vendim sinemateria, pa asë një bazë. Është një vendim për të cilin unë presë një apologji nga ata që e kanë marrë. Por unë kam hapur një gjyqë dhe ftoj Departamentet e Shtetit, ftoj Agjensitë e Shteteve të Bashkuara dhe të çdo vendi të lirë të Europës dhe të botës, çdo dokument prov fakt që kanë për Salim Berishën ta depozitoj në atë procesë. Ky është qëndrimi im. Për sa i përket ambasadorit amerikan, absolutisht do jetë më i nderuari, por s'do pranohet kur, dhe s'kam pranuar kur, guvernator. Ky vend është bërë i pavarur me ndihmën e jashtëzakonshme të një presidenti amerikan. Kosova është bërë pavarur me ndihmën e jashtëzakonshme të dy presidentëve amerikanë, për të mos thënë tre binës. Kur ata nuk kanë menduar dhe nuk mendojnë që të diktojnë shqiptarëve se kush duhet hyjë në parlament dhe kush nuk duhet hyjë në parlament. Nuk kanë menduar dhe nuk mendojnë kur që ambasador përfaqësuesi e tyre të ftojë mediat dhe të thotë që këte duhet të censuroni e këte s'duhet të bëni. Është shkelje flagrante e kushtetutës Shteteve të Bashkuara, nenet cilave e kanë bërë atë vend më të lirin në botë. Nuk do pranohet kur. Thash dhe njerë, do respektohet në shkallë maksimale si ambasador, por s'do pranohet kur si guvernator. Të merret nga mjezi gjerëndar me një sistem drejtësie që është në gjendje katastrofale. Pa merri pak deklaratat për spakun dhe stër spakun. Çfarë është ajo?